4 shkurt i shënon ditën botërore të kancerit. Kjo datë është e vetmja iniciativë ku e gjithë bota mund t'ja dalë në parandalimin e hershëm të kësaj epidemie globale. Në drejtorinë e shëndetit publik në Gjirokastër, sipas specialistit Bledi Ahmeti, tashmë në të gjitha qendrat shëndetësore mund të kryhen ekzaminime për gratë. Kemi vendosur, le të themi që këtë ditë ose tër muajin në tërësi, të kushtojmë rëndësi të veçantë kancerit të qafës së mitrës, e cila është një sëmundje me prevalencë të lartë në popullatën femërore, dhe përmes informimit, sensibilizimit dhe çështme rëndësishme përmes depistimit për këtë sëmundje, të arrim, le të themi, një farë rezultati që të dim, domethënë në nivele, domethënë është kjo sëmundje domethënë në rrethin tonë. Sigurisht që përveç shërbimeve të tjera shëndetësore që ofrojnë shërbime depistuese për këtë sëmundje ka një rëndësi të veçantë dhe ne konkretisht në gjitha qendrat shëndetësore kemi shpëndar pikërisht testet të cilat identifikojnë le të themi shkaktarin kryesor të kancerit të qafës së mitrës, e cila është human papilloma virus. Pra ky kancer shkaktohet domethënë nga një sër faktorësh, por kryesisht faktori virologjik i cili është virusi i papilomës humane është ndër shkaktarët kryesor të kësaj sëmundje dhe pikërisht komuniteti femëror, popullata femërore, kryesisht mosha, le të themi target mosha e cila është e përcaktuar 40 deri në 49 vjeç, është e ftuar domethënë që të paraqitet pranë qendrave shëndetësore për të marrë këtë test dhe për ta aplikuar qoftë në kushtet e shtëpisë apo mund ta aplikohet edhe në kushtet, le të themi të një qendre shëndetësore. Pra, kiti merret, le të themi prej femrave, merret një lloj materiali në rrugët gjinitale dhe i dorëzohet mjekut. Rezultatet e këtij kiti analizohen pranë Institutit të Shëndetit Publik në Tiranë dhe rrjedhimisht pastaj kthehet përgjigjja, domethënë nëse gruaja është pozitive ose ka praninë e këtij virusi ose jo. Në rast se gruaja është pozitive, domethënë për praninë e këtij virusi, atëherë merret një sër ekzaminimesh të tjera, duke filluar nga vizita ginekologjike, aplikimi i kolposkopisë ose edhe më tutje, domethënë aplikimi PAP testit i cili vë dhe diagnozën përfundimtare së bashku me një sër ekzaminimesh të tjera, siç mund jetë edhe citologjia apo biopsia e qafës së mitrës. Duke qenë se kjo është një sëmundje që ka shumë faktor risku, duke filluar që nga numri i shumtë i partnerëve seksual dhe sëmundje seksualisht të transmetueshme, domethënë stili jetesës, domethënë kur frekuentojnë domethënë produkte të tilla siç mund të jenë duampirja, alkooli, drogat apo le të themi lindjet në moshë të re dhe lindjet në moshë shumë të madhe ose lindjet tepër të shpeshta, obeziteti, problematika të tjera shëndetësore të cilat mund të jenë sëmundje bashkëshoqëruese domethënë të femrës, rrezatimet le të themi e ndryshme mjedisore, të cilat janë grup faktorësh të cilat shkaktojnë këtë sëmundje, ne informojmë popullatën femërore që pikërisht këto faktorë risku domethënë duhet të shmangin dhe të përqafojnë le të themi një stil të shëndetshëm jetese ku të predominoj le të themi duke filluar që nga ushqyerja e shëndetshme, që nga frekuentimi i marrëdhënieve seksuale të mbrojtura, përdorimi i prezervativit gjatë kontakteve seksuale për të mos transmetuar le të themi këtë virus sepse ky transmetohet kryesisht nëpër rrugë seksuale, të evitoj le të themi praktikat jo adekuate seksuale, të cilat edhe këto prap janë një risk madhor domethënë për të transmetuar këtë lloj virusi. Sigurisht që le të themi në lidhje me problematikat e tjera domethënë që unë përmenda pak më lart, domethënë lindjet në moshë të re dhe lindjet në moshë të madhe, sigurisht edhe këto duke qenë se janë faktor risku, të cilat mund të modifikohen dhe janë të evitueshme nga vetë femrat, dihet që ka një normalitet le të themi të caktuar kur mund të krijohet le të themi një lidhje apo të krijohet një familje dhe kryesisht mosha më e mirë është mosha midis viteve 25 dhe 30 vjeç. Para kësaj moshe dhe mbrapa kësaj moshe, domethënë problematikat si shumë problematika të tjera shëndetësore shtohen, domethënë edhe bëjnë risk domethënë për shfaqjen e kësaj sëmundjeje. Sëmundjet kancerogjene nuk përzgjedhin, ato mund të prekin çdo grup moshë dhe gjini. Për këtë arsye të gjithë duhet të kryejnë jo vetëm kontrole periodike, por nga ana tjetër mënyra jetesës dhe të ushqyerit të çdo individi është ndër faktorët kryesor të sëmundjes së shekullit, e cila vret çdo vite miliona njerëz në mbar botën.